Edhe Fatmir Xhafaj ka kaluar Covidin, ka një mesazh për të gjithë. As ish-ministri Brendshëm Fatmir Xhafaj nuk I ka shpëtuar koronavirusit. Deputeti socialist ka njoftuar përmes rrjeteve sociale se e ka kaluar tanimë këtë sëmundje. Në Facebook shkruan se prej disa javësh qëndroi në izolim dhe tashmë ka dalë nga shtëpia. Ndërkohë ka dhe një mesazh për të gjithë. Pas disa javësh izolim për shkak të përballjes me COVID-19, dje ishim një pasdite e bukur familjare. Së bashku me bashkëshorten, ja kushtuam besës sonë të ëmbël Lora, të cilës I patëm premtuar që do ta zbukuronin bashkërisht pemën festive të fundvitit. Ato orë dritash e ngjyrash bëheshin akoma e më të shndritshme mes buzëqeshjeve të Lorës, të cilat janë ilaçi më I mirë I ditëve të vështira. Padyshim betejat me COVID-in s'janë vetëm mjekimi, por edhe reflektimi për të kuptuar forcën e dashurisë dhe solidaritetit shoqëror. Njerëzit kanë nevojë për distancë sociale, maskë, mjekime dhe fatkeqësisht jo rrallë edhe për oksigjen, por mbi të gjitha ka nevojë etike për paqe, qetësi dhe veçanërisht për solidaritet njerëzor nga secili prej nesh. Më shumë se asnjëherë tjetër. Gjithë bota po jeton ditë të vështira me shëndetin, e ne akoma edhe më të rënda për shkak të klimës politike, mblefit të skajshëm dhe urrejtjes që derdhet çdo ditë ekranesh. Lufta për pushtetin s'mund të shkel mbi anën njerëzore në emër të shëndetit. Koha të çlirohemi të gjithë, politika, media dhe shoqëria civile, ku secili prej nesh të mendoj se si t'ua bëjmë këto ditë më me pak stres qytetarëve shqiptar, e veçanërisht atyre që kanë aq shumë nevojë për më shumë kujdes dhe mbështetje. Në vend të kalkulimeve çnjerëzore mbi dinjitetin e viktimave, duhet të vazhdojmë të ofrojmë ndihmë ekonomike, për kujdesje sociale, por sigurisht dhe sa më shumë atmosferë festive për dashurinë ndaj jetës. Shqiptarët e meritojnë plotësisht, veçanërisht fëmijët.